Deputetët u mblodhën për herë të fundit për këtë vit për të rrëzuar 4 dekretet e presidentit të Republikës Ilir Meta kundër buxhetit e paketës fiskale, si dhe për të miratuar një ligj të posaçëm për fëmijët që kanë humbur prindrit për shkak të detyrës. Fal këtij ligji, të gjithë këta fëmijë do të përfitojnë deri në moshën 18 vjeç pagën e plotë të prindit. Shumë të vetëdijshëm për borxhin ndaj atyre që dhanë jetën e tyre me akte të rradha patriotizmi dhe që i dhanë ndjesinë e jashtëzakonshme të vlerës jetës, por dhe të vlerës përkushtimit dhe të sakrificës për mbrojtjen e jetëve të tjerëve. Kjo qeveri i ofron sot. Por ndryshe nga kryeministri Edi Rama, për kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, realiteti në Shqipëri është një tjetër, duke sjellë shembullin e çështjes së inceneratorëve. 400 milion euro të mafias së inceneratorëve do të dinin e do të tepronin. Për të dhënë zgjidhje një pjesë problemeve të voglushëve shqiptarë. Por në fakt, këto para janë marrë nga gojët e voglushëve shqiptarë nga ky që sapo la me mallëngjim foltoren e mashtrimit. Sipas Bashës, SPAK-u nuk duhet të mjaftohet me arrestimin e ish-ministrit mjedisit Lefter Koka për çështjen e inceneratorëve. Po këtu nuk jemi në demokracinë e vërtetë, këtu jemi në diktaturën e inceneratorëve. Një sistem të pastër, jo të një shteti të korruptuar, po të një shteti të korruptuarve. Ndaj mos u çuditni. Nëse përtej rendit që keni caktuar për të serviru shqiptarve këtë seancë të fundit vitit, për të fshehur aferën më të madhe të vjedhjeve, ne kemi dhe do të kemi vetëm një shqetësim. Kur do të veproj drejtësia mbi kokën e vërtet dhe jo bishtin që kanë arrestuar si kokë? Parlamenti nga sot nis pushimet e dimrit për të rimbledhur në 17 janar, e në sesionin e ri pritet votohet nisma e socialistëve për zgjatjen e mandatit të organeve të vettingut, si dhe nisma e demokratëve për ndryshimin e sistemit zgjedhor e vettingun e politikanëve. Ndërhyrje këto në kushtetutë që ushtym për vitin e ardhshëm.